Ky emision mbështetet nga Mehdi Benatia për një kohë ishte lojtari Bayernit të Munihut. E duke qenë që giganti Audi prodhon shpesh herëve tura për këta lojtar, një të tillë ja ofroi edhe atij. Ky i fundit Audi RS700 e voziti pa asnjë hezitim. E pikërisht këtë veturë po ju sjellim sot në Drive Zone. Por tash me një tjetër pronar. Përsëri shqiptar i cili jeton në Gjermani. Duke qenë që u prodhua për një person special, kjo vetur është me të gjitha opcionet. Ka motor 4.0 V8 dhe gjeneron plot 605 kuaj fuqi. Kjo është FC Bayernit, është Benatijes, ati Marokonit saksisht. Unë e kërë e kumblej këtë kërë, e kumblej të Audia, po nuk e kumë di që është e FC Bayernit, te kërë kumë shku me këqyrë kërën, dhe me thonë. Edhe unë ka pëlqy shumë se është full option, dhe me thonë në i ka gjdo sen që mundet me posë shkë kërë. Dijet i ka logët e Bayernit jashtë i ka, edhe mrena, si do mësë të të dera i shkru në emni ati lejtorit edhe këtë të shpëzori, e ka logën e Bayernit, gravu me mrena. Njerëz me erë po thëjnë që shë ke mora, e ke bli direkt e Atina. Edhepse, për të paguajti 70.000 euro si veturën e ti të parë, për dobrën ishte fat që obleu pasi RS700 e donte shumë. Me një shpejtësi maksimale prej 305 km në orë, Audi pa dyshim të jep një ndjenjë të veçantë në vozitje. Kjo për mua është shumë kërë komfort. Mund është me qitë këtë me qitë komfort edhe asë nuk njët, asë kur gjo heqë, po mund është me qitë edhe në sport edhe botë shumë kërë agresiv, dinamik. Po, unë nuk jam fort tip që gudna ekstrem, amo ka një ere normal njëri, amo është shumë djenje mirë, shumë djenje. Kë kërë më ka kushtu rreth 70.000 euro, po unë si një marakli i Audi si dhe mësë, nuk mu ka duk fërë qëtërajt, edhe sidomës që jo koni një lejtorit, mu ka duk shumë së për. Vetura, pa dyshim është shumë e veçantë dhe nuk i mungon asgjë, por pavarësisht kësaj rinori do të investoj ende në të, si në dukje, po ashtu edhe në mekanikë. Të kjerëja më pëqen shumë që është e kongjyren shumë ekstra e ko, nuk shë shumë shpesh. Dhe ko shumë sene mrena dhe më thonë një ko krejt senet. Edhe ma shumë t'ju ka pëqen që e ko performance paketen, e ko ospuin, ma shumë bën zhurëm sa e rejsat normal. Po ospuin të du mja bo edhe pak ma shumë zhurëm, edhe me knoz vetën pak ma shumë.